Krye prokurori Adriatik Lala angazhojt në hetimet për vrasjen makabre të biznesmenit dhe bankjerit të një orë Artan Santo. Gjithë shka ka njësur pak para orës nëndë, në takimin që u zhvillua në ambjentet e prokurorisë të tiranës. Prokurori i rethit tiran, Petrit Fusha, Zëvendës prokurori Arben Nela dhe dy prokurorët Adriatik Cami dhe Dritan Nushi mësohet se kanë informuar lallën për afro 60 minuta mi pistat e etimit për njarje në rëndë. Takimi është zhvilluar me dyër të mbyllura, ndërko që edhe pas për fundimit të ti, lalla nuk ka dashur të komentoj. Vetëm dy orë pas takimit me prokurorët e qështjes, krye prokurori lalla ka takuar në ambjentet e prokurorisë përgjithshme edhe kreun e shishit, visho ajazi. Ky takim, ku diskutuan bi pistat e mundshme të jetimit të vrasjes e bankjerit e bashkë pronarit të Focus Group, Artan Santo, zgjati 20 minuta, ndërsa gjithë shka e biseduar me skrerve të dy institucioneve mbetet sekret. Ajo që mësohet ka qenë një takimi zhvilluar kokë më kokë, ku është folur për bashkë punimin në zdu institucioneve, që janë angazhuar intensivisht në zbardhjen e krimit të rënd, që ka shokuar mbar opinionin publik. Vrasja e Artan Santos është klasifikuar nga prokuroria si një ndërngjarjet më të vështira që ka netuar ndër vite jo vetëm për mënyrën se si është kryer krimi, vendi që është zgjedhur, mesajë që kanë për cjedhë e njëris si të së rënd, por edhe emri i vetë Artan Santos, një biznesmeni sukses shëm, bankier dhe bashkpronar medjash, në emrin e të cilit në zyrat e prokuroris nuk gjende i qofte dhe një dosje. Grupi i posaqëmi prokurorve kanë gritur pista të shumë të ahetimi për të hedhur dritë mbi krimin e rënd, të ndodhur mëngjesin e sejntes në zemër të ishblokut dhe deri më tani nuk ka ende një motiv të qartë përse u ekzekutua 58 28 vjeqari Santo. Hetuesit janë duke mbledhur të dhëna nga burimet ndryshme, nga dëshmitarë që pan krimin, miq të artan Santos, informator, ndërko që mësohet se hetuesit kanë shkuar pram bizneseve private për të sekuestruar pamjet filmike të kamerave të siguris, dërsa është kërkuar zbardhja e tabulateve telefonik të personave të dyshuar. Të gjitha pamjet filmike të bankës kredins në zonën e ishë blokut të bizneseve apo dhe ato të instaluar nga policia për monitorimin e trafikut janë dërguar në laborator shkendësor për të analizuar.